Përshëndetje, mirë se vini në edicionin informativ të mesditës në Radio Televizionin Ora. Autoritetet italiane kanë zgjeruar planin e masave kufizuese në lidhje me qarkullimin e qytetarëve pas situatës së krijuar nga koronavirusi, madje kanë vendosur ushtrinë në qytetet e prekura. Gazetarja jon Alba Kepi do të na raportojë më shumë detaje për gjendjen aty. Përshëndetje Alba, si është situata sa i përket koronavirusit sot në Itali, ka edhe raste fëmijësh të prekur nga sa është raportuar. Çfarë po ndodh? Përshëndetje nga Roma, deri më tani numri të infektuarve ka përcyer 350 persona, 11 viktima, 2 persona të shëruar. Në këtë çast pritet të nisë mbledhja e Departamentit të Mbrojtjes Civile, i cili do të na përdiqësojë me lajmet më të fundit, informacionet më të fundit dhe për fëmijët e prekur nga ky virus. Duhet të themi se aktualisht Italia ndodhet në pikun e përhapjes së kësaj epidemie, pasi vjet re dhe nga masat që ka ndërmarrë qeveria. Janë shtrirë masat për të parandaluar infektimin edhe në qytete të cilat nuk ka një përhapje të epidemisë, si në Rom, ku në të gjitha mjetet e transportit publik, në metropolitane, në stacionet e kurrëdore, kudo janë vendosur udhëzimet për të parandaluar për rregullat bazë të pastërtisë për individët, por edhe për të parandaluar përhapjen e këtij virusi. Duhet thënë se këto masa janë ndërmarrë dhe nga autoritetet institucionale, sepse edhe në Parlamentin Italian, në 2 dhoma, dhoma e Senatit dhe dhoma e Deputetit, të gjithë parlamentarët sot, si dhe punonjësit e administratës apo operatorët, gazetarët, të gjithë janë nështruar rregullave të matjes së temperaturës dhe të disinfektimit me gjel të duarve. Gjithashtu, disinfektimet me gjel janë pajisur të gjitha institucionet e administratës publike, është bërë e detyrueshme. Pra, ajo çka shqetëson tashmë Italinë është sidomos rajoni verior i Italisë, është një dëm i madh ekonomik, janë governatorët e këtyre rajoneve, rajoni Lombardisë, i cili ka kërkuar ndihmë Italisë për të përballuar këtë situatë, pasi në të gjithë, sidomos në qytetin e Milanos, janë mbyllur mjaft dyqane, mjaft biznese, ka një dëm të madh, një rënje të... Alba, dhe një pyetje tjetër në lidhje me informacionin që jepet nga ambasada jonë atje për komunitetin shqiptar në Itali, çfarë të dhënash ka të prekura apo raste të dyshuara? Deri më tani nuk ka asnjë informacione se ka shqiptar të prekur. Por sot, pak çaste më parë, ka dalë një notë nga Ministria e Jashtme italiane, e cila informon se çdo ditë do të ketë një komunikim me të gjitha ambasadat italiane në botë për të pasur një informacion sa më saktë, sa më korrekt për sa i përket përhapjes së këtij virusi. Pasi shumë herë ka dhe shpërndarje të fake news, gjë që sipas ministrit të jashtëm italian Luigi Di Maio, është një dëm i madh që i bëhet edhe imazhit të Italisë. Do të ketë pra një komunikim mjaft të gjerë midis ambasadave italiane në botë. Faleminderit atëherë Alba Kepi për raportimin dhe për gjitha këto detaje të reja që solle në këtë hapësirë informative. Ndërkohë që Angela të përshëndes, ti ke mundur të monitorosh disa nga farmacit në kryeqytet, duhet na përshkruash gjendjen e tyre sot. Përshëndetje Besa, sa i përket edhe asaj që ju deklaruat, çmimi i alkoolit në farmaci duket se ka pësuar një rënje të ndjeshme, ku flasim për një shishe 100 ml të alkoolit etilik, ka zbritur me rreth 20 lek më pak se ç'ishte çmimi fillestar i saj. Ndërsa sa i përket solucionit apo kremit gel i cili përdoret për dezinfektimin e duarve, ai vazhdon të ketë një çmim të lartë në farmaci dhe në disa të tjera madje nuk mund të gjendet një produkt i tillë. Kjo shishe 100 ml, kjo kushton 500 lek. Në krahasim me ditën e djeshme që ne bëm pothuajse të njëjtin monitorim, kishte një çmim më të ulët, pra 400 lek, sa i përket një shishe 150 ml. Në lidhje me maskat, situata e maskave në farmacit, të paktën ato që ne monitoruam sot, nuk ishte e mirë sepse në farmacit që ne shkuam nuk kishte maska të thjeshta apo nga ato me karbon. Gjithsesi edhe ato që kanë qenë ditët më përpara, kanë qenë me një çmim të lartë deri në 8 apo 9.000 lek. Sa i përket situatës së gripit në vendin tonë, ne folëm me mjekët në lidhje me këtë situatë dhe situata e gripit e tipit A në vendin tonë është e një niveli normal sa i përket edhe stinës në të cilën ndodhemi dhe kapacitetet e spitaleve për të përballuar këtë grip është më se i mjaftueshëm. Ndërsa në lidhje me dyshimet për gripin B apo siç njihet ndryshe gripi i derrit, nuk kemi ende. Kemi pasur edhe një viktim ditën e djeshme, po?
Po, pikërisht për këtë viktim kam pyetur në lidhje me nëse kanë dalë apo jo analizat e viktimës së djeshme dhe më raportuan se ende nuk kanë dalë asnjë analizë dhe dyshohet për grip deri, por ende nuk është e konfirmuar. Kjo është situata sa i përket situatës së gripit dhe produkteve të cilat më së shumë po shiten shumë kohët e fundit në mënyrë që të ruajmë apo të parandalojmë koronavirusin dhe përhapjen e tij. Qartë, faleminderit Angela Celibashi për raportimin, për gjitha këto informacione që ndave me ne. Ndërkohë, do të ndryshojmë temën e informacioneve tona, do të flasim për një ngjarje të rëndë që ka ndodhur në Durrës, vetëm pak momente më parë është raportuar. Bashkëshorti ka vrarë gruan, do të lidhem me korespondentin ton Mark Brunga për më shumë informacione. Mark, përshëndes. Përshëndetje. Atëherë, cilat janë të dhënat që ke për ngjarjen e rëndë? Të dhënat më të fundit janë që është vënë pranga autori, dyshohet të jetë një 60 vjeçar afërsisht me emrin e Ruzhdit Osoni. Ku ka ndodhur ngjarja, në çfarë lagje? Ka ndodhur pikërisht në udhkryqin që dalës tek Pallati i Sportit Ramazaniale i qytetit të Durrësit dhe bus mes Pallati i Sportit dhe zonës së busit Azem Hajdarit. Ndërkohë në ngjarje ka ardhur bia, e cila sa po mësoj dhe vrasjen tragjike të kanal në anës së saj, i ra të fikët edhe po japi ndihmën e parë për ta qetësuar, ka ardhur ambulanca që... A ke mundur të mësosh si ka ndodhur ngjarja, kanë pasur konflikte të mëparshme çifti? Banorët tuta që rreth e qartë kësaj thonë që mund të kenë pasur konflikte të mëparshme për shkak se dyshohet se Tosuni ka patur dhe sasira të mëdha borxhesh, për shkak se ka luajtur në mënyra të ndryshme me lekun dhe ka mundësi që mund të jetë dhe konflikte familjare për shkak të gjendjes së keqe ekonomike ose në një problem tjetër, pas edhe xhelozi të ndryshme. Qartë, ke mundur të mësosh emrin e viktimës, Mark, dhe autorin, apo ende janë të dhënat cilat... Autorin unë sa për thashë, Ruzhdit Osoni, të shoqe nuk e kemi publikuar akoma, sepse jemi në këmbë dhe nuk e kemi të saksuar. E qartë, të falenderoj atëre Mark Brunga për informacionin, një tjetër ngjarje e rëndë pra që shënuar në qytetin e Durrësit, fatkeqësisht një tjetër grua ka mbetur viktim pra e bashkëshortit të saj. Më shumë informacione sigurisht do të kemi edhe në edicionet në vijim për mënyrën se si ka ndodhur ngjarja, ndërkohë do të vazhdojmë të flasim për të tjera informacione për masat e përhapjes koronavirusit kanë krijuar frikë në Itali dhe alarm në Shqipëri, por udhëtimet nga deti dhe ajri mes dy vendeve nuk janë dalur. Një prej italianëve të mbritur në vendin tonë ditët e fundit ka treguar për Ora News për jetimet dhe masat e marra në të dy vendet. Përhapja e koronavirusit ende nuk ka ndikuar në lëvizjen e udhëtarëve nga ajri e deti mes Shqipërisë dhe Italisë. Daniele Sociarelli është një prej italianëve të shumë që kanë mbërritur në vendin tonë ditët e fundit, ndërsa nga Shkodra tregon për jetimin e masave në të dy vendet. Io sono partito da Milano Malpensa ieri mattina alle 9. Në aeroportin e Malpensës nuk ka pasur asnjë kontroll, ndërsa këtu në Tiranë po. Përpara se të më kontrollonin pasaportën ishte një task force me termometër që bëmati vetëm temperaturën, 36.6 ishte. Por jo, nuk më bën asnjë pyetje as mua dhe as 130 pasagjerëve të cilët ishin në të njëjtën linjë me mua. Nuk jam një mjek dhe nuk di cila është formula e dur, por kjo e matjes së temperaturës më duket sipërfaqësore. Ditët e para pas konfirmimit të virusit, shumë italian kaluan në panik, pamjet e zbrazjes së supermarketeve u bën virale ashtu si dhe Duomoja Bosch. Teksa i rikthehet kujtimit të atyre ditëve, Sociarelli nuk kursen edhe notat e humorit me reagimin prej frikës. Questo ha fatto impressione anche a me ieri da qua. Në fundjavë pam shpërtimin e njerëzve në supermarkete sikur të ishte fundi i botës. Një panik mes njerëzve që mendojmë se nesër nuk do të ketë më produkte në supermarkete dhe kanë boshatisur çdo gjë dhe në supermarketet e mëdha. Rrugët Bosch më bën edhe mua përshtypje nga këtu kur pash Duomon pa njerëz. Por shteti italian në mënyrë inteligjente po merr masa që të mos ndodhë diçka më shumë. Kështu agjencitë e mëdha marketingu apo mode, bankat e